Big Brother VIP Kosova ka filluar me edicionin e dytë, ku pjesët i janë bërë figura mjaft interesante të showbizit vendor. Artist, këngëtare, aktor, të gjithë brenda shtëpisë më të madhe në vend, po krijojnë debate të forta mes njëri tjetrit. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Meti si duket po largohet nga shtëpia për arsye shëndetësore. Nga dhimbja e madhe që po përjeton te live, prezantuesi Alaudin Hamiti e drejtoi drejt mjekëve për një kontroll të menjëhershme. Ati ju dha ndihmë nga stafi mjekësor dhe menjëherë shkoi dhe ushtri në shtratin e tij, ku e humbi edhe primin për shkak të dhimbjeve që kishte. Sa do të arrij Meti të vazhdoj lojën brenda shtëpisë, apo dhimbje do të detyrojnë të largohet nga shtëpia, mbetet të shihet.